Pasioni për biznesin mbledhën një libër më shumë se 50 gra nga Shqipëria e diaspora. Janë gra të suksesshme në fusha të ndryshme, por kanë të përbashkët ambicien për të qenë të tilla. Ajo që unë kam kuptuar nga gjithë kontakte dhe takimet me zonjat që janë në këtë libër, mendoj që janë ato vlera që i ka çdo grua. Do me thënë kurajon, guximin, këmbguljen, sakrificën, por mbi të gjitha shumë dashuri për të bërë gjithçka. Një lloj si ne gjithë nënat që jemi në familjet tona. Edhe pas 20 vitesh në biznes, Ariana Berberi flet me emocion. Forca e gruas është butësia, është toleranca, është dashuria. Dhe unë mendoj që absolutisht gratë që hynë në botën e të themi e mundimshme të biznesit apo të politikës apo të diplomacisë, shumë fusha të tjera që nuk janë as pak më pak të vështira, nuk mendoj se duhet të përdorin metodat e burrave për të ecur përpara. Nini Mano, gazetare prej 10 vitesh në fushën e ekonomisë, thot çfarë i dallon këto gra nga të tjerat. Këto gra të tëra kanë kapërcyer vetveten në shumë aspekte. Ka patur gra, për shembull, që më kanë thënë, ne tani punojmë për kapitalizmin, sepse ky biznes nuk më përket vetëm mua. Por një biznes ka 1000 punëtor, ka 250 punëtor. Është përgjegjës për çdo punonjës. Libri u publikua nga Qendra e Medias Ekonomike dhe Sociale me mbështetjen e Agjencisë Telegrafike Shqiptare. Ai pritet të ndiqet nga një tjetër botim ku do të përmbledhen historitë e grave të suksesshme në zonat rurale. Sukses po aq i vështirë për tu arritur sa ai botës urbane.